Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences. Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Ai është diplomuar për inxhinierin ndërtimi, por i pëlqen edhe të bëj politikë. Me shumë pasione, që gjithmonë ka qejf t'i provoj. Nën kostumin klasik, herë me kollare e herë pa, ai duket shumë elegant. I pashëm dhe i kujdesshëm, aktiv në zyrën e tij, por edhe në shtëpi. Shtëpia e tij hapet për herë të parë për një media. Ish ministri i mbrojtjes, me seriozitetin dhe delikatesën që e karakterizon, me pak hezitim, pranoi të na jap një profil të tij të plot. Si ndani juve punët në shtëpinë tuaj, bashkë me bashkëshortin me Adelën? Keni ndonjë ndarje punësh, kush gatuan, kush është specialist pijesh, kush pret miqt? Po e fillojmë kjo e fundit, normalisht miqt i presim të dy. Po? Është një farë, le themi, tradite që nga dita që kemi hyrë në të shtëpi, që per pasere në rastë festash, apo dhe pami arsye të rëndësishme. Ftojmë miq me cilët drekojmë apo drekojmë së bashku. I hapni shumë shpesh dyert e shtëpisë? Ftoni shumë herë miq në shtëpi? Për miq po, për miq të mirë i hapim shumë shpesh. Ndërsa për sa i takon pjesës tjetër të ndarjes së punëve, për shumë arsye, pjesa më e madhe e barrës angazhimeve brenda shtëpisë i kanë bashkëshortes Adelës. Qoftë edhe për shkak të angazhimeve të mia, por edhe për shkak të përkushtimit për ato disi më të madhe që ajo ka përkundrejt qoftë me fëmijët, qoftë me një funksionimin e shtëpisë të temi. Është ajo që unë shpeshherë me pomojë them shefja apo shefja e shtëpisë, ministra për kace. Gatimin e mbulon po thua se gjithmonë Adela, në raste të rralla kur mund të mos jetë në shtëpi, unë shkoj deri tek një vezë e furguar apo vetëm kaq. Përgjithsisht vetëm kaq. Pasi mjaftohemi me një vark të tillë kur ajo nuk ndodhet. Po ditë bosh pije. Morën vesh. Ndërsa sektorin e pijeve. Le të themi e pijeve, le të themi në këtë rast i kemi ndarë detyrat kur kemi miq. Adela merret me menun, me gatim, ndërsa unë në bazë të ushqimit përgjithsisht me pijet. Do bëjmë diçka tani ta shikojmë se sa socialistje? Nuk është se jam vetë specialist i madh, po përgjithsisht ndoshta edhe për faktin se përgjithsisht zonjat konsumojnë pak alkool. Do thrasim dhe Adelën, do thrasim dhe bashkëshortën tuaj, që të tre së bashku të përgatisim një koktejl, po sigurisht një koktejl të dhequr nga zoti Oketa. Koktejl ndoshta është pak fjalë e madhe, por gjithsesi është një përzierje që sa e kemi servirur, kur e kam përgatitur unë, tani duket sigur është pëlqyer dhe ka pasur sukses, nuk është në një përzierje që kanë një formulë veçantë. Keni një pijen të ndër preferuar? Pime e knajsi verë në kuqe dhe përgjësisht pas një drega apo një darke më përqenë që të ndëllë me pak konjak. Me konjak? Okay. Le temi këto janë dy, nëse mund të quajmë pijet preferuar. Qërë do të bëjmë në tani? Do të bëjmë një përzierje të thjeshtë që shpresoj që të pëlqejë dhe juve. Ka emër apo është një përzierje që të pëlqen ty e ke sa ju vet apo nuk ka emër veçantë? Është
pak whisky apo pak martini, campari, në funksion edhe të pijes që të gjendet. Në rastin konkret është një whisky, pak akull. Alkohol konsumo? Shumë shpesh? Jo, apo, jo, nuk jam konsumator dhe temi i rregullt i tjera alkoholike, por raste dhe në mënyrë frekuente. Më që se jemi tek pjesa e alkoholit dhe të pijeve, më që se i përmendëm, je dehur në njerë, ke ardhur në njerë në shpi i dehur, ke pirë në njerë dheri ajë shumë sa nuk e mbajtur mund që ke bërë? Sigurisht që kam pirë. Ke pirë, e kur ka që njëra e fundit që ka ardhur në shpi i dehur? Në fakt, do pyesim dhe Adelën për këtë, po se pari... Në fakt, nuk para dehem jashtë shpije. Brënda shpije? Brënda shpije, por gjithmonë duke qëndruar brënda atyre parametrave që... dhe themi knajsi që tjetë pija në një fest familjare. Mm-hmm. Sigurisht, në periudat ndryshme tjetës, në fazën e adoleshensës, në ato festimet e periudës gjimnazit apo fakultetit, në këtë pasur dhe temi momente që... Sigurisht që, ndoshta dhe kemi kaluar pak më shumë. Kjo është përëndësishme në fakt. Kam shtypjen se duhet jetë gati, është gati? Po. Me kaq maron, është shumë e thjeshtë, në fakt. Si që kemi në shqiptarët, themi gjithmonë mirë se të gjetëm. Faleminderit që na pritet në shtëpi, edhe la gëzuar. Zotë Jogita, në plan të parë, në momentin kur futem në shtëpi, mua më kuriozon pjesa pjesëve të kuqe. Shtëpia. Ka qenë një zgjedhje e jona, po? Kur merreni me mobilimin e shtëpisë edhe me ngjyrat që do të përdorni. Mm-hmm. Dhe ishte një vendim i përbashkët i Adelës për të kombinuar bashkë me Adelën për të kombinuar një ngjyrë dyrje të tillë të shtëpisë, duke përdorur dy ngjyra. Dhe ideja ishte se shtëpia ka shumë dritë dhe këtë faqen kështu me ngjyrë të fortë. Po, pastaj për ngjyrën ishte thjesht ngjyra e qeshur, jo. Po pjesën e pikturave, kujt i pëlqejnë më tepër pikturat në shtëpinë tuaj? Dhe kush i ka zgjedhur pikturat që keni vendosur? Zotë Jokeda ka pasion pikturat. Ka qenë një pasion, besoj që përgjithsisht e kanë ndoshta pothuajse gjithë fëmijët. Mm-hmm. Ndoshta unë kur kam qenë një vogël e kam ushtruar pak më shumë të pikturuarin. Ke ruajtur piktura që nga koha e atërshme? Në më zgaboj kam disa, një spaku e kemi në shtëpi, do ta shikojmë atë? Mund ta gjejmë, ta kërkojmë, ta rëmojmë, ta shikojmë se si ka qenë. Jo, është në një kornizë, është e varur në dhomën e fëmijëve. Po besoj që lidhja me pikturën ndoshta ka të bëjë më shumë edhe me një dashuri time për artin për përgjithësi. Në fakt jam shumë i apasionuar pas fotografisë. Në një farë mënyrë jam dhe vetë një fotograf amator që si amator jam i kënaqur jo vetëm unë, por edhe kujt i bën më shumë fotografi? Kuptohet që numërin më të madh fotografive e zën fëmijët. Ata, Adela, por pjesën tjetër le të themi të atij pasionit e ushtroi duke fotografuar dhe natyrën, objekte të ndryshme. Sepse ne në fakt jo më kohë të doja të vjetë lipë, sepse ne kemi edhe një test sot. Ose kemi vendosur që të vëmë të balë një teksti për të parë se sa fotografi mirje, po këto nuk të da zbulojmë që tani. Kështu që djetë pak më vonë. Ka më shtime se përveç pikturave, juve e përqeni shumë edhe skulpturat. Në fakt, mua më tërhoj që vëmondjen kjo pjesa e dy duarve të dhëna, ka lidhje në politikën kjo, të bërit kompromis, të qenurit, bashkëpunus? Ka lidhje. Ka lidhje, është një duratë simbolike.
I dhuruar nga kush? E dhuruar nga homologu im në periudhën që isha ministër mbrojtje. Me thënë drejtën është një simbolik shumë e bukur nga ministri grek i mbrojtjes. Dhe është nga ato gjërat cilat vërtet ka një simbolik shumë të më thënësë. Ndërsa po të rikthehemi tek pikturat, gjitha pikturat që janë në shtëpi janë të autorëve shqiptarë. Është një galeri pikture në Durrës, cilën her pas here e frekuentoj, e vizitoj, shoh veprat e autorëve shqiptarë, përpiqem të ndjek artistë të ndryshëm. Her pas here aty vërtet ekspozohen piktura shumë bukura. Dhe ndoshta ajo që thash, pak pasionin për miri, pak pasioni për fotografinë kanë bërë që të kem një lidhje të themi edhe me pikturën. Edhe me pikturën. Pasi nuk e shoh vetëm thjesht si një element dekorues për një shtëpi apo një ambient, por personalisht e shoh një si një element që më emocionon. Cila është piktura më e shtrenjtë që ti ke bler? Nuk është se bëj pjesë tek ata që shpenzoj pa pyetur apo pa kufi për pikturën. Janë çmime, besoj, të përballueshme për cilin do njëri që ka një pasion veçantë. Dikush e shpenzon në pasione tjera, ne kemi zgjedhur që disa shpenzime, pasi është një koleksion fare modest, le të themi, ti shpenzojmë në këto piktura. Ndoshta fakti që është një art i cili në Shqipëri fatkeqësisht nuk është se vlerësohet shumë krahasuar me vendet e tjera. Dhe kjo, me thënë drejtën, e them fatkeqësisht, pasi në gjykimin tim ka vërtet shumë piktorë, shumë talente shqiptare, cilët gjykoj se në perëndim do të vlerësoheshin dhe do të çmoheshin shumë më tepër nga çfarë çmuan tregu shqiptar. Pasioni që ka për pikturat ka qenë i hershëm tek ai, por që nga fëmiria ka mundur të ruaj vetëm një kujtim. Do të thotë, kjo është piktura që ju e keni ruajtur nga koha fëmirisë tuaj. Ju keni qenë 10, sa vjeç kur keni pikturuar këtë? Tani nuk e them dot me siguri, po diku midis 12-13 vjeç, besoj. E keni ruajtur vet? Në fakt, kam pasur disa pikturat asaj kohë, cilat kryesisht kanë qenë këto personazhe dhe filmave për fëmi. Dhe këtë konkretisht e ka ruajtur me motër, kur ajo lindi djalin e saj të parë, mbaj mend që ja pata dhuruar. Dhe për shumë vite kjo pikturë ka ndetur në dhomën e dy nipave të mi. Tani që ata janë rritur dhe unë u bëra vetë baba, i me motër ja soli fëmijëve të mi dhe qëndron e varur në dhomën e vajzës anës. Me që jemi tek pjesa, tek periudha shumë herë, tek periudha e fëmijërisë, ke pasur një personazh të preferuar kukullash të animuar ose që fëmijë, cili ka qenë personazhi të preferuar? Kryesisht kam pas ndjekur me shumë kënaqësi Tom i Jerry. Dhe kanë qenë dy nga personazhet e mi të preferuar. Edhe Mickey Mouse, po ashtu, por Tom i Jerry ka zënë, le të themi, pjesën kryesore. Çfarë fëmijërie ka pasur zotë Jokrina? Si e mban mend fëmijërinë? Të them të drejtën, pavarësisht atyre vështirësive ekonomike që ka pasur çdo familje shqiptare para viteve 90. Gjithsesi e mbaj mend si një fëmijëri të lumtur, në sensin që për atë çka për mua është gjëja më kryesore, familja. Brenda familjes time jam ndier jashtë masë mirë, qoftë me mënyrën se si prindërit e mi më
kanë rritur, por qoftë edhe në raportin që kam pasur si me vllajën e madh, ashtu edhe me motrën, unë jam fëmia i vogël në një familje që pasoj kohë përbëri nga 5 anëtar. Dhe duke lënë më një anë të gjitha ato vështirësi thash që ka pasur çdo familje shqiptare, çdo fëmijë shqiptar, pjesa le të themi e dashurisë familjare nuk më ka munguar asnjëherë. Dhe kjo më bën që ta quaj një fëmijëri të lumtur. Më pas nëse do ta bëjmë krahasimin që mua nuk para më pëlqen që të bëhen krahasime të tilla midis periudhave, atëherë kuptohet që sot është një gjë krejt tjetër. Besoj se çdo familje e cila përpiqet punon ka mundësi që ti krijojë krejt kushte tjera fëmijëve të tyre. Të mos harrojmë që aso kohë, ndoshta ju nuk e keni jetuar dhe do të të gjykoje që është një fat, që ose s'keni pasur fatin e keq të jetoni atë periudhë, mungesa të ushqimit bazë, të qumshit, të vezës, gjalpit, djathtë, dhe gjykoj, tani më që janë vetë prind, për prindërit që kanë pasur durimin të rrisin fëmijë në atë periudhë, do të ketë qenë vërtet një gjë te jetë e vështirë për t'u menaxhuar. Pasi nuk ka gjë më të dhimbshme se të shohësh veten në pamundësi për së paku për të shyer si duhet fëmijët e tu. Por çfarë natyre fëmijëve të mbanin atëra? Ke qenë çapkën, ke qenë lurt, ke qenë... Kam qenë një fëmijë i qetë, por jo kret termin qullatës që kemi pas përdorë në atë kohë. Kemi pasur një shoqëri shumë të mirë në shkollë, duke filluar që nga klasa e parë fillores. Fatmirësisht me një pjesë të shokëve dhe shoqeve që kemi qenë në të njëjtën klasë, edhe sot e kësaj dite jemi miqë, pasi kemi vijuar deri në maturë të jemi shokë dhe shoqe klase. Nuk jam ndarë asë njëherë nga shokët. Bënim ato qatë këndiqet e fëmive. Luanim regullisht. Ka shokë në ngushtë, zotë Jonketa? Kam, sigurit. Ja, referën ati të gjitha gjërat, apo jam e parimin që njëri ju do të mbajt disa gjëra për vetë? Jam e parimin që njëri ju do të mbajt disa gjëra për vetë. Sa po futesh në shtëpitë, zësyri një bibliotek me shumë lëshmëri librash. A i në rëfen se i pëlqen të ledzoj, edhe pse angazhimet që ka, nuk i lejojnë shumë kohë. Pas nesh është një bibliotek, le të themi, ku që të në të përgjibra në shpinë tuaj? Ose si është pasuruar kjo biblioteka? Kjo është biblioteka ku më të shumë ti vendosim librat unë dhe Adela. Ndërsa fëmijët kanë një bibliotek të tyre, që është kërësisht me libra për fëmi. Dhe përse e takon librave të fëmive, ka qenë gjithmonë Adela për rritë vërtetës, sa herë që në është dhe mundësia për të udhëtuar, apo sa herë që në Tiranë është organizuar paneri i librit. Kemi shkuar atje, jo vetëm për vetën tonë, për të parë apo për të blerë në një libër, por kërësisht për t'i dhënë dhe fëmive edukatën që duhet lexojnë për të qenë sa më të ditur. Ju lexoni shumë? Nuk mund të them se lexoj shumë. Ke libër preferuar? Flas i referohen periudhës tanishme, kryesisht kuptohet është periudha e verës që bjen disi intensiteti punës që ke mundësi të shijosh më shumë një libër, por përpiqem që rregullisht të marr një libër në dorë dhe gradualisht lexoj çdo ditë ajtë sa mundem. Nuk mund them që kam në një këshu liber special, por përpiqem të jem disi selektiv në përzgjedhjen e librave. Të ka ndodhur ndonjëherë që të ketë zënë gjumë një libër këshu si për duke i lexuar, apo nuk shkon deri atje? Më ka ndodhur, por jo tani. Ka ndodhur kryesisht në periudhën që kam qenë i ri, këtë periudhës studimeve, shpesher duke u përgatitur për një provim. Pasi
bëj pjesë tek ata që kryesisht I referohen periudhës së fakultetit, gjithmonë mësoja në darg vonë. Dhe sa herë ka qenë dhe periudha e sezonit të provimeve, bëja gjatë gjithë ditës aktivitete nga më të ndryshme, vinte darka dhe mbyllesha në dhomë deri në pothuajse në mëngjes. Më pëlqente shumë ajo qetësi, mbasi në mënyrë figurative I veja gjithë shtëpisë në gjumë, atëherë vetë filloja lexoja. Në ato raste ka ndodhur që të më zë gjumi me një libër në dorë. Adela është njeriu që ka fatin ta ketë afër. Ajo zorë se pranon t'i bëj bashkëshortit ndo një kritik, ose të na rëfej ndo një ves të ti. Ka vese dhe zotë jo kete në shtëpi? Ose cilat janë veset e ti më... Po vese ka kuptimin pak në Shqipe, është një kuptim pozitiv, dhe më thëmë. Për shumë vese... gërhet në atëm? Jo. Nuk gërhet? Jo, deri tashi jo. Bon rëmuj Pase... shpin? Po, po, për rëmuj fare. Bile kjo është problemi se ne bëjmë shumë rëmuj se gazi. E në t'i klamë një? Ja, ja, ja. Asë njerë? Ja. Po pregu një gjoj, një gotë, një pjatë, i thyen apo shumë kujdesshëm? Jo, absolutisht, jo. Gazi është, këtë kuptim, është shumë I kujdesshëm. Bile më I kujdesshëm se ç'duhet, se ç'do e donte një femër, se në momentin që është shumë I kujdesshëm burri, bjen sy çfarë do lloj pa kujdesie që mund të ketë. I heq kputucët kur ke dera apo bën një xhiro në shtëpi me kputucë pastaj? Këto janë pyetje që s'kan ditë me. Nuk ka vese. Gazi në këtë drejtim është shumë I kujdesshëm. Shumë I rregullt tek gjërat I vend gjithmonë gjërat e veta. Është I rregullt. Kjo është merita më e vet apo gjaku, nuk e di, po është shumë mirë. Po rrobat e kuros vetë apo kujdesen I opër? Ja. Punërat tilla absolutisht jo. Por ama shumë kërkus, kjo po. Domethënë, po të ketë një fije, një vijë që ka dalë më shumë, e heq ke kurose dhe I erë, dhe më thënë, këto janë gjëra kështu. Cila është cilësia që ti e ke vlerësuar gjithmonë të e ke bashkëshorë gjithë? Sinceriteti është shumë sinqertë, të drejtim. Dhe ke zbuluar ti ndonjëherë një gënjeshtër padashje? Po padashje? Jo, Gazi në fakt është shumë sinqertë dhe ndoshta kjo është ajo që në politikë thonë që s'duhet jesh I sinqertë, nuk e di, po Gazi po e bën edhe politikën me modelin e sinqeritetit. Dhe ndoshta ka ardhur koha që duhet të ndrojë. Edhe njerëzit janë më të zgjuar tani, domethënë kuptojnë sinqeritetin edhe kuptojnë kur ti gënjen. Dhe them se ka ardhur momenti që edhe shoqëria shqiptare të pranoj këtë lloj të bërit politik. Pastaj edhe në jetën familjare pa diskutim që kjo është shumë e rëndësishme. Jo zakonisht e rëndësishme. Kush është më tepër xheloz ajo të ty? Njeri ju për zotin Oketa apo ai për ju? Në fakt unë besoj. Se jo se futem tek xhelozët. Po, do të thash natyra e femrës, nuk e di. Po Gazi s'është xheloz. Ka dhënë shkak në njërë të për të dëshuar? Jo, absolutisht. Unë s'po them që jam xheloz në kuptimin e keq. Për atë që the, kush është më shumë për njëri tjetrin, Gazi për ty apo ti për Gazi, mendoj që jam unë. Ndoshta se shpreh. Si të... Momenti yt më I vështirë në politikë. Në fakt, politika shqiptare fatkesisht ofron shpesh momente të vështira, dhe kur them fatkesisht nuk I referohem
konkretisht e Zmendukedës apo një politikanë tjetër, por referohen qytetarëve shqiptarë. Është një politikë tetë konfliktuale dhe për një natyrë si emja, për një perceptim timin të mënyrës se si duhet bërë politikë, sigurisht ka pasur për të raste ku ti ndjesh i stresuar apo... Kur e ndjesh ti më i stresuar në politikë? Gjykon nëse je në vendin e duhur dhe duke bërë profesionin e duhur. Me gjitha të, gjykoj se pavarësisht ashpërsisht që ka politika shqiptare, ndoshta por në një përmazë dhe dimension tjetër dhe në vëndet tjera, sigurisht ka vështirësi dhe saj. Por si qëtash, përshka këtë konfliktualitetit, shpesher politika shqiptare të vendos në disa dilema morale, ku jo rrathëherë i bëhet pyetja vetes, ajo që thash pak më parë, nëse jam në vendin e duhur, flasë dhe referon politikës, apo jo, nëse duhet të vazhdoj të merrem në politikë, apo jo. Juve do vazhdoni të merrem në politikë? Unë vazhdoj aktualisht të merrem në politikë, do të vazhdoj, por aq kohë sa do të gjykoj se ka hapësira, ka mundësi për të dhënë kontributin tim në radhë parë si qytetar, dhe sigurisht do të gjej momentin e dur kur të largohem nga politika pasi bëj pjesë tek ata që nuk mendoj se politika është gjithçka në jetë. Mirë, nuk dua të zgjatemi shumë te kjo pjesa. Në fakt, më qenë se jemi tek situata aktuale e politikës, Partia Republikane ka dalë me kandidaturën e Agron Dukës për Bashkinë e Durrësit. Ju do ta mbështesni apo do dilni me ndonjë kandidat tuaj? Tani unë nuk e di domethënë se sa seriozisht do marr ai deklarimin e asaj kandidature. Pasi normalisht një forcë politike, cila do qoftë ajo, kur bën një prezantim zyrtar, nuk e bën nga studio televizive për konsum mediatik, por del me një qëndrim zyrtar, del me emra, jo vetëm një qytet, por në gjitha ato qytete që ajo gjykon. Por këtu te ne është bërë modës që kryetarët e partive flasin në emër forcave politike, sigurisht nuk duhet për asnjë moment neglizhuar roli i kryetarëve të forcave politike, por thashë një herë nuk e di se sa seriozisht duhet marrë një deklaratë e tillë, kur mos gaboj të nesërme në kësaj deklarate pati një reagim nga vetë nën kryetari i subjektit që është në koalicion me Partinë Republikane, duke thënë që nuk është një kandidaturë e asaj majorancë. Po, është tepër herët për të folur për tilla lojra politike. Po nëse do të kandidonte sërish Basha për Bashkinë e Tiranës, do ta mbështesësh? Unë nuk kam lidhje me radhë parë me qytetin e Tiranës, unë jam votues i qytetit Durrësit. Po? Nëse do të rrim në dimensionin qytetarit dhe jashtë angazhimit politik, që do të thotë që unë do duhet bëj një zgjedhje midis kandidaturave në Durrës. Durrës, po. Dhe do ta marr atë vendim kur ket momenti i duhur. Ndërsa në këngështrimin politik më pas, se si do të pozicionohen unë dhe forca ku unë bëj pjesë, Frymëria Demokratike, në këtë garë politike, është një vendim i cili edhe ky do të merret kur së pari të sistemohen disa çështje të cilat kanë të bëjnë me mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Mos harrojmë që kemi një komision qendror zgjedhor gjysmak i cili nuk mund garantoj dot mbarvajtjen e zgjedhjeve. Dhe është tepër herë pa u plotësuar këto institucione, pa u krijuar infrastruktura normale e zgjedhjeve që të bëhen deklarime. Okej, do ta thyem fare këtë pjesën e të folurit për politikë tashmë, por unë dua të kthehemi pak pas në vitet kur ju keni qenë ministri i mbrojtjes. Çfarë do thotë ti jesh ministër? Ose si është ti jesh ministër? Çfarë privilegje shketi është një ministër? Ndoshta është një, nuk e di, perceptimi i shoqërisë shqiptare që
dhe ndoshta të tillë ka bërë vetë politika që perceptohet gjithmonë si një privilegj. Sigurisht është një vlerësim maksimal, beso që mund t'i bëhet një individ cili shkon aty për shkak të angazhimit politik, por ka dhe raste kur janë përzgjedhur ministra për shkak të angazhimit në shoqërinë civile. Që kështu në aspektin e një arritje profesionale apo një arritje politike është një vlerësim maksimal. Çfarë privilegje keni pasur ju në rastin tuaj gjatë kohës që jeni ministër? Më pas personalisht e kam parë si një përgjegjësi të madhe. Unë nuk e di se çfarë privilegjesh mund të keni unë në mend kur e bëni këtë pyetje, por mos harrojmë, jam i detyruar të përmend kohën dhe momentin në cilën unë kam marrë atë ministri. Ka qenë një situatë shumë e vështirë për Ministrinë e Mbrojtjes dhe pak më ka shkuar mend të gjykoj se cilat mund të jenë ato privilegje. Po mirë, jo më kota bëra pjesën e dëshënorit i privilegjuar në momentin që je ministër. Sa njerëz ke futur ti në punë gjatë kohës kur je qenë ministër? Nuk. Njerëz të tut. Por nuk kam bërë ndonjë bilanc të tillë. Sigurisht kur një ministër merr një detyrë, dhe kjo ndodh kudo, jo vetëm në Shqipëri, por kudo. Ai që quhet kabineti i ministrit, sigurisht duhet përbërë nga disa njerëz së pari kompetent, njerëz cilët kanë një garanci të një etike, të një sjellje normale qytetare, kanë njohuri të duhura për atë detyrë që marrin përsipër. Dhe sigurisht gëzojnë një besim reciprok të ministrit. Përgjigje diplomatike shumë në fakt, sepse diplomatike apo jo, unë gjykoj se kështu është dhe kështu duhet të jetë. Dhe përsëri se njëherë kjo ndodh kudo që ministri ka nevojë për një staf, një kabinet me njerëz të cilët etiketohen të tillë, do është krejt normale. Në rast se ju e bëni pyetjen sa njerëz nga rrethi juaj familjar keni futur, atëherë mund t'ju them që nuk kanë futur asnjë. Të ka ndodhur ndonjëherë që për shkak të angazhimeve tuaja ke munguar në një ngjarje të rëndësishme familjare? Më ka ndodhur. Për shembull, kjo nuk ka lidhje me politikën. Nuk kam mundur të jem aty kur ka lindur djali. Aso kohë, unë isha inxhinier në një projekt të rehabilitimit të hidrocentralit Bistricës, punoja për një kompani austriake si konsulent. Dhe në bazë të kalkulimeve, kishim një datë se kur do të lindte djali, cili quhet Jon. Por janë gjëra krejt normale, gjëra që ndodhen. Domthonë politika nuk ka larguar nga familja. Jonin në një moment që unë ndodhesha në Saran. Dhe sigurisht të mungosh në tilla momente, të mos ndodhesh pranë bashortes, familjes, sigurisht është një nga mungesat më të mëdha. Në pas mungesat e tjera janë krejt të parëndësishme dhe janë gjëra të kapërcyeshme. Shpesh është një debat i cili sigurisht me kalimin e viteve dhe duke njohur më një njëri tjetrin nuk është se përsëritet shpesh në familje, por qoftë Adela, qoftë një pjesë miqve të ngushtë që më njohin, më akuzojnë për një lloj partësie nga puna. Ai termi workaholic që përdoret në anglisht. Varen prej punës. Që se folim shpar për vjetë alkoholike, nuk kam varësi nga tjetër. Ke varësi nga puna atëre? Kam një lojë varësi nga po, puna. Po, në qarë ore kthehesh në shtëpi në darkë? Varet, gjithmonë varet, por në rrasë se do t'i referohemi periudës që kam qenë angazhuar në qeveri, apo esë deputet, këtimi në shtëpi ka qenë gjithmonë në orët e vona. Por e njëta gjë ka qenë edhe gjatë periudhës që kam ushtruar profesionin e inxhinierit. Dita herët, mëngjes,
mund të pesha pak drejt dhe pasaj vitilja për të vazhduar angazhimin tim dheri në orët e bonat në bronës. Zotja Fjeta, ju e një babaj i tre fëmijëve. Në qa raporti keni ju me fëmijë të tuaj? Do më thënë njeri një babaj që ndish një ato regula tradicionale që duhet të ketë figurën e autoritarit, apo luani këtë rolin e shokut së parit, mikut me fëmijët? Përpiqem që të jem shok me fëmijët e mi, por aq sa duhet një prind të jetë shok. Dhe përpiqem të jem baba, pse jo shpeshherë edhe tradicional, konservator, mund të quhet si duhet, atëherë kur duhet. Sigurisht, ditë jem dhe liberal për gjërat që duhet. Gjykoj se si prind, se është e panevojshme që prindët të kalojnë në atë ekstremin që të sillen si shok gjatë 24 orëve të ditës me fëmijët e tyre, pasi në kuptimin e vërtetë fjalës shok, sigurisht ata kanë shokët e kopshtit, të shkollës, të gjimnazit apo të universitetit. Por është krejt normale përsërisht që ketë një raport i cili në momentet që fëmija ka nevojë për prindin, për baban apo për nënën, se cili nga ata duhet ditë të luaj rolin e babait apo të nënës. Në momentet që ka nevojë për një këshill shoqëror apo miqësore, babaja apo nëna duhet ditë të luajë rolin e shokut. Zyra e tij e inxhinierit është vetëm pak metra larg shtëpisë, në qytetin e Durrësit. Gjatë angazhimeve të tij në politikë, ai tregon se ky vend ishte një nga ambientet për të cilin e merrte malli më shumë. Ky mjedis më ka munguar. Natyrisht tani e kam disi më të mundur që të jem i pranishëm këtu. Tavolina ime punës këtu sigurisht më jep një lloj ndjesie dhe kënaqësie tjetër. Por përsëri edhe një herë e kam të pamundur që të shpenzoj atë kohë që unë në fakt do doja të shpenzoja në rast se nuk do të kisha angazhimin politik. Si do këtë ashtu një t'jesh minister apo t'jesh një inxhinier? Në fakt e këmë provuar të dyja këto. Kështu që edhe përgjigjen duhet ta kesh më të saktë. Kam provuar të dyja, por janë dy gjëra krejt ndryshme. Profesioni i inxhinierit është sigurisht një profesion që unë e kam bërë me shumë kënaqësi, e bëj me shumë kënaqësi. Ndërsa angazhimi politik është një gjë tjetër dhe më ka dhënë kënaqësi dhe pa qenë ministër. Angazhimi politik, qoftë edhe në rolin e deputetit apo dhe të antarit të Këshillit të Bashkiakut në qytetin e Durrësit, gjërat që i marë për sipër, i marë me seriozitet dhe pothuajse asnjëherë nuk bëj gjëra jashtë vullnetit apo jashtë bindjes se këto gjëra duhen bërë. Se cili ka vështirësitë e vetë, se cili nga dy këto profesione. Inxhinieria e ndërtimit sigurisht ka disa rregulla strikte, ka disa formula, disa koeficientë sigurie nga të cilët ti nuk mund të luash. Dhe je detyruar ti respektosh, por sigurisht pavarësisht se është një shkencë eksakte, në rastin e një bashkëpunimi me arkitekt të talentuar është një punë që t'jep kënaqësi pasi arrin të ndërtosh vepra të bukura. Ku fitohet më mirë para? Në politikë apo në para më shumë fitohen në profesionin e inxhinierit apo në sektorin e ndërtimit. Në politikë, normalisht, kur flasim për para të ndershme, referohen gjithmonë në mënyrën se si unë ditë bëj para. Ndërsa në politikë apo në administratë publike, ke një pagë fikse dhe çdo para e fituar jashtë asaj çka ty të takon, sigurisht është një para e fituar pa djersh, pa mund, pa nder,
dhe është një gjë që da personalisht nuk me je pas një loj kënaqësie, një mënyrë e tillë të fituarës para. Unë e kuptoj sensin e pyetjes tuaj, si çdo sektor në Shqipëri dhe politika ka mëkatet, ka kritikat me të drejtë dhe me të padrejtë, e vetëm ia gjë që unë nuk bie dakord është shenja e barazimit që tentohet të hiqet midis gjithë politikanëve, duke etiketuar gjithë si të korruptuar apo si njerëz që punojnë vetëm për interesat e tyre. Me këtë gjë unë nuk bie dakord. Më pas se cili punon për interesat e tij apo interesat e qytetarëve, besoj se nuk e zgjidhim dot në këtë ambient edhe me këtë intervistë. Por shenja e barazimit është përgjithsisht një përpjekje e politikanëve të korruptuar për të thënë që nuk jemi ne të vetëm, po janë gjithë kështu. Në fakt nuk është kështu. Fotografia është një nga pasionet e tij më të mëdha. Ai tregon se fotografon familjarët e tij dhe natyrën. Por në fakt nuk e kishte menduar ndonjëherë se do të bënte edhe disa foto të një natyre tjetër. Tashmë kemi ardhur në Tiranë. Unë jo më kohë gjatë kohës që ne ishim duke eksploruar shtëpinë tuaj, po përmend më pak edhe pjesën pasionin që keni ju për fotografi, për të bërë foto. Dhe ju thash në një moment që do ta testonim këtë pjesën. Kështu që aty brenda, me që futbollin se testonim dot, me që futbollin nuk e testuam dot për shkak të motit, ne zgjodhëm që të testojmë pjesën e të bërit fotografi. Aty brenda po na presin. Kështu që kam përshtypjen edhe ti duhet të jesh kuriozuar tashmë se çfarë do të ndodhi. Do të shkojmë atëherë të shohim? Okej. Dhe të emocionoj e unë. Zëtë Jonina, ka përshme se e keni kuptuar të është pojtenë se pëse kemi ardhur këtu? E kuptova dhe nga parashtresa që ju i bët, me thash edhe gjatë bisedës së patëm më parë që me modesti jam një fotograf amator, është pasioni im fotografia, por kuptohet që kërësisht kam fotografuar antarët e familjes, fëmijët e mi, bashkëshorten. Por, shpeshherë, sa herë që udhtoj dhe përgjithsisht e marr aparatin me vete, përpiqem të fotografoj edhe në natyrë. Po vajza të në natyrë? Jo, jo, asë një herë. Po ja, ku është rasti, ka që të morë herë të parë. Me shumë kënaqësi dhe do thoja në rast se fotografit nuk dalin cilësore, nuk është faji i vajzave, po është faji i fotografit. A flinë dhe gjithë në Këjnë e tifozë e gëta? Po me Gjermaninë s'ka asë një atë? Të dyja me Brazilin? Po si e përjetuat fundin në 7-1? Po ne që jemi tifozë Gjermanve,
ketë femrat ose të paktën unë kështu nga ato gjërat që kam dëgjuar dhe çfarë thuhet që je shumë i pashëm për femrat ose thën fare shkoqur femrat pëlqejnë shumë. Ato juve. Kjo është një pyetje për femra. Është pohim në fakt, po që thjesht duam një lloj shumë. A, nuk di sigurisht çdo njeriu pavarësisht gjinisë, qoftë një mashkull apo qoftë një femre. Një kompliment i tillë do t'i i pëlqente, por tashmë për mua si një baba me shumë fëmijë, si një prind i tre fëmijëve, janë komplimentat cilët nuk përse më detemi më japin në një emocion disi të pruar. Gjithkohës që unë isha duke përgatitur profilin tuaj, kam vënë re që edhe në shumë foto nga ato aq sa mund të gjeja, që gjithmonë e mban unazën e martesës me vete. Të është dashur ta heqush ndonjëherë në një rast? Asnjë. Nuk e ke hequr asnjëherë unazën e martesës. Gjithashtu më kanë thënë që ke shumë qejf punosh me femrat, sa e vërtet është? Nuk besoj se është kaq e vërtet saç mund t'ja kanë thënë ju, por është plotësisht e vërtet që sa herë më është dashur të bashkëpunoj, të punoj me zonja apo zonjusha, ka qenë gjithmonë një bashkëpunim shumë i frytshëm dhe ajo çka kam vlerësuar gjithmonë tek ato ka qenë korrektesa, përkushtimi maksimal në punë, i cili bën një lloj dallimi shpeshherë nga meshkujt, cilët duhet të thonë që në jo pak raste një pjesë kohësh të shpenzojnë në kafene. Me që se jemi midis dy vajzave dhe dy femrave shumë simpatike dhe shumë bukura që modele në fakt, unë kam një pyetje të radhës. Çfarë shikon ti së pari tek një femër? Ose çfarë duhet të ketë një femër që zoti Oketa ta pëlqejë? Ku i hedh ti sy të parë? Unë zgjedhim. Ju vini njerëz të vërtetë në vajzat për rreth tek vajzat. Unë nuk e di moshën e vajzave, po pak nga pak vajza ime e madhe Ana po i afrohet moshës tyre. Në gjatësi, pak a shumë është e njëjtë me to. Zgjedhjen time e kam bërë tek bashortja, tek Adela, dhe është vështirë ta përshkruash me pak fjalë, por sigurisht tek çdo njeri, besoj sytë flasin shumë, përcjellin një mesazh nëse njeriu është i sinqert apo jo. Sigurisht më pas janë dhe elementë të tjerë. Cila është aventura më e madhe ku zoti Oketa është përfshirë? Aventurë ose çmenduri një konsisht ku ti je përfshirë? Nuk parashquam për një person i ekstremeve, le të themi, dhe nuk di të them ndonjë kështu aventurë të veçantë që është për të mbajtur në mend. Por besoj se jeta e cilit do njeriu, sado e thjesht që duket apo sado e komplikuar që duket, besoj se gjithmonë mund ketë në kuptimin relativ aventura të ndryshme. Dhe besoj që një pjesë atyre mënyra të testimit me shoqëri referohen kryesisht periudhës gjimnazit, fakultetit. Pse jo, kam pas dhe ato ndoshta ato aventurat e veta brënda atyre kufive që mund që uën kretë normale. Unë kam edhe një pyetje të fundit në fakt, po e mendoja në mendime ta bëja apo mos ta bëja, por duke qenë se nuk dua të kem rezerva dhe nuk dua të ngjitet asnjë lloj pengu. Po ju bëni pyetje. Pastaj përgjigjja është në dorën tuaj. Zoti Oketa, a është rastuar në njërë nga një dashur e ti? Do të shkone të pysni të dashur atë mina. Pysni që nuk bishë për gjithë, dhe është një dashur atë patut, dhe është një patut, dhe jo nuk është një qështje cila nuk kam se komentohet. Kam besoj se çdo njeri në disa marrëdhënie duhet i ketë pjesë për veten e tij dhe nuk bëj pjesë tek ata që krenohen me numrin apo me cilësinë e marrëdhënieve që kanë pas. Kështu ishte përgjigja ime. Unë të falenderoj shumë dhe shpresoj të jesh kënaqur dhe të kesh marrë satisfaksion nga e gjithë rrjedha e ditës sotme kur ne nisëm xhirimet dhe deri më tani në përfundim.
Faleminderit dhe punë të mbarë. Edhe për mua ishte kënaqësi. Falenderoj ty, falenderoj dhe djemë të stafit që na shoqëruan gjatë kësaj dite. Dhe dy vajzave do t'i uroja suksese. Si kanë emrat vajzat? Kristina dhe Fabiola. Dhe Fabiola. Tik Zoni do t'i uroja shumë suksese në shkollë sidomos. Është besoj është primaria në formimin e tyre profesional dhe pse jo edhe në pasionin që besoj është pasioni i tyre për të bërë modele.